Gjatë 24 orëve të fundit në rajonin e Gostivalit janë shënuar 8 raste të reja me virusin corona, ndërsa 2 persona janë shëruar. Ndërkohë, shtabi ndërkomunal i emergjencave të komunës së Gostivalit, Vrapçishti dhe Mavro Vlastushës, ka shqyrtuar gjendjen me virusin corona në mbledhjen e mbajtur gjatë ditës së sotme, ku pjesëmarrësit konstatuan se ka rritje të numrit të infektuarve të rinj dhe krahasuar me javën e kaluar numri është rritur me 80 raste të reja. Valmon Limani, shefi kabinetit të kryetarit të komunës së Gostivalit, apeloi qytetarët të vazhdojnë me respektimin e masave mbrojtëse dhe protokolleve nga autoritetet kompetente. Të dhënat e fundit që i kemi për rajonin e Gostivarit, duke përfshirë tu komunën e Gostivarit, komunën e Vrapçishtit dhe komunën e Mavrovës dhe Rështushës, janë se numri i përgjithshëm i të infektuarve është 387, pe cileve 287 në komunën e Gostivarit, 87 në komunën e Vrapçishtit dhe 13 raste në komunën e Mavrovës. Raste aktive kemi 227, për të cilave 179 janë në komunën e Gostivarit, 23 janë në komunën e Vrapçishtit dhe 5 raste janë në komunën e Mavrovës dhe Rostushës. Deri tani numri i pacientëve të vdekur që kanë mbaruar letalisht është 24. Gjatë mbledhjes së shtabit të emergjencës u sollën 3 konkluzione, edhe atë konkluzioni i parë ishte se situata në rajonin e Gostivarit apo në komunën e Gostivarit dhe komunat Vrapçish dhe Mavrov dhe Rostush vazhdon të jetë ende të jetë serioze, me 227 raste aktive, ashtu siç e cekëm më parë. Konkluzioni i dytë është se të gjithë institucionet që marrin pjesë duhet të apelojnë deri tek qytetarët që të përmbajnë rekomandimeve dhe rregullave me mbajtje të maskës, mbajtje të distancës, si dhe me mbajtje të higjienës personale dhe kolektive. Për momentin në Gostival ka 124 persona në izolim, të cilët kanë teste pozitive ose janë asimptomatik. Nga shtabi dërguan apel deri te Buqit i dorëzojnë të dhënat e tyre për subvencionim në mënyrë elektronike ose përmes telefonit, sepse siç u tha nga përfaqësuesi i Ministrisë së Buqisë, pyllëtarisë dhe ekonomisë së ujrave në rajonin e Gostivalit, për shkak të kushteve hapsinore, ata nuk janë në gjendje të ruajnë distancën e caktuar dhe rreziku i përhapjes së virusit rritet. Deri 31 korrik vazhdon aplikimi për subvencione për Buqit, të njëjtit siç thamë edhe herën tjetër, mund ta bëjnë atë edhe në mënyrë elektronike nëpërmjet të Viberit apo WhatsApp. Me atë që të punësuarit në Ministrin Regionale të Bujqësisë do të bëjnë aplikimin për ato njerëz të cilët nuk do të munden të vinë personalisht deri tek Ministria Regionale e Bujqësisë. Afati i fundit për paraqitjen e aplikimeve për subvencionin e Bujqësisë është 31 koriku.